fjala për zotin Bardhi. Zonja kryetare, unë nuk e di se sa është lista folësve, por në qoftë se gjykohet e përshtatshme për shkak... Tam dy veta, vetëm ju edhe zoti Basha. A, okej, okay, dakord atë. Fjala për ju. Faleminderit, zonja kryetare. Në fakt, sa ko akti amnistis është një akt që kërkon konsensus, mirë do ishte të kishim kursyer ko për një fjalim kaq gjatë ministrit, megjithatë unë do përpiqem në fjalën time të përmbledh edhe amendamentin, pra për të mos marrë më fjalën gjatë kohës së prezantimit të amendamentit. Besoj për qytetarët është një fakt publik që grupi parlamentar i Partisë Demokratike që ditën e parë ku qeveria ka prezantuar ligjin për dhënje amnistie publikisht, edhe pse ishim në një protest për drejtat kushtetuese të opozitës në kuvend, kemi deklaruar se jemi parimisht dakord për aktin e amnistisë. Dhe sigurisht që me rikthimin e vrimdaris normalet kuvëndit, do duhet të shqyrtonim propozimin e ardhur nga qeveria për shkuar drejt një akti konsensual, si që kërkon tradita parlamentare, por edhe kushtetuta Republikës Shqipëris, sepse është një ligj që kërkon shumicë të cilësuar. Për çdo qytetar, dua të bëj të qartë procedurën që kanë ndjekur grupi jonë parlamentar në konkluzionin nëse duhet apo jo të mbështetet amnistia penale e propozuar. Pa dyshim që kemi analizuar të gjitha ligjet për dhënje amnistiet miratuara në të shkuarën, cilën ka marrë votat e grupit parlamentar të Partisë Demokratike dhe grupit parlamentar të Partisë Socialiste, pra ka marrë një konsensus gjërë të kuvëndit të Shqipërisë. Dhe rezulton që amnistia që propozojmë për votim, apo që propozohet për votim sot në seancë plenare, është në fakt amnistia që përfshin një kategori më të ngushtë të përfituesve të saj. Kam gjuar gjatë këtyre ditve, zakonisht nga njerëz që s'din bëjnë asnjë punë, vetëm vëzhgojnë çfarë bëjnë tjerët për të hedhur baltë, i mirë kuptojnë, janë rrugës drejt daljes nga politika dhe kam vendosur të mos prollojmë vetë politik, kam gjuar që me propozimin ton falen të korruptuarit, edhe se ne kemi krijuar një aleancë kundër SPAK-ut. Në fakt, qartësisht shqiptarët e din se kush është pro SPAK-ut dhe kush është kundër SPAK-ut. Dhe këtu nuk e kam fjalën me fjalë, se me fjalë e kemi të letë gjithë ngrihemi këtu dhe themi e mbështesim SPAK-un. Por SPAK-u ka nevojë mbështetet edhe duke e furnizuar me informacione, me denoncime, me kallëzime, dhe ata që në jetën e tyre s'kanë dorëzuar një kallëzim në SPAK për nxitur një hetim dhe për çuar në burg zyrtar të korruptuar, befas me fjalë na dalin si mbrojtësit e SPAK-ut, edhe pse në fakt janë thjesht qesharak se s'kan asnjë gjë në dorë, as kush në fakt s'ka asgjë në dorë, as për ta penguar prokurinë e posaçme, as për ta mbështetur prokurinë e posaçme. Detyra jonë është të përmbushim ato mision, ato funksion që kemi si kuvend, sa herë kërkohet mbështetje financiare, sa herë kërkohet mburime njerëzore, të japim votën pro dhe të mbështesim prokurorët e ndershëm në prokurinë e posaçme. Çfarë ka parashikuar amnistia e fundit, konsensuale e miratuar nga ky kuvend? Në nenin 4 të ligjit numër 22/2014, thuhet shprehmirë se të gjithë personat e dënuar, të cilët nuk përfitojnë nga parashikimi i nenit 3, pra që është shmangja nga vuajtja e mëtejshme e dënimit,
ulet dënimi. Nuk ka pasur asnjë përjashtim, as për vrasit, as për krimin organizuar, as për funksionarët e lartë të korruptuar, pra kanë përfituar me vot të këtij kuvendi në mënyrë konsensuale, qoftë djathtas, qoftë majtas, çdo person që ishte i dënuar me vendim gjysor të formës së prerë. Mirë po, në nisje të kësaj legislature, të dyja grupet tona parlamentare kanë shpallur dhënien fund kulturës së pandëshkueshmërisë si një prioritet kombëtar. Dhe ruajtja e këtij prioriteti kombëtar dhe dhënia e këtij mesazhi veçanërisht për spakun dhe gjykatën e posaçme, pa dyshim që do duhet ishte mesazh që ne duhet ta përcillnim edhe përmes aktit të amnistisë. Që t'jemi sinqert me shqiptarët, policë rrugorë që janë dënuar për korrupsion ka patur edhe me drejtsinë e vjetër, edhe me drejtsinë e re. Ajo që i ka munguar Shqipërisë, ajo që kanë pritur dhe presin shqiptarët, është ndëshkimi i korrupsionit në rrallët e zyrtarëve të lartë. Dhe për këtë kuvendi, do duhet jap mesazhin e qartë që cilido zyrtar i lartë që është përfshirë në korrupsion dhe që hetohet nga spak dhe dënohet nga gjykata e posaçme antikorrupsion, nuk mund të përfitoj asnjë lehtësi me vot të deputetëve të kuvendit Shqipërisë. Gjova në mëngjes pralla nga më të ndryshmet dhe u detyrova të hap statistikat se që t'jemi të saktë me qytetarët dhe në mos përdorim punën e tjerëve si të vetmen punën tonën, po i referohem të dhënave statistikore të prokurisë së posaçme. Janë vetëm 6 vendime dënimi në shkallë të parë, me 9 persona të dënuar në rrethin e zyrtarëve të lartë. Dhe asnjëri prej këtyre, shqiptarët do duhet ta dinë, nuk përfiton nga drafti amnistisë së bashku me amendamentin e paraqitur nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike, duke përsëritur si mesazh që ne mbështesim luftën ndaj pandëshkueshmërisë. Ndryshe nga amnistitë të shkuarës, ku edhe antarët e krimit organizuar kanë përfituar lehtësi përmes uljes së dënimit, përmes saj amnistie që ne miratojmë sot, nuk përfitojnë, janë të përjashtuar sipas amendamentit të propozuar nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike. Gjova se nuk falen protestusit. Në fakt, kur i përdor protestusit si mish për top e pastaj i le rrugëve, sigurisht nuk i din për çfarë janë dënuar dhe për çfarë vuajnë gjithë këto vite në dyert e gjykatave dhe të prokurorisë. Se fjala vjen, numri dërmues i protestusve të opozitës ka qenë në periudhën maj-qershor 2019, ku ne nisëm një aksion për ndërprerë zgjedhjet lokale, duke dalë mbajnë mend çdo shqiptar në çdo rrugë të Shqipërisë, në çdo qytet ku shkonte kryeministri për të penguar aktivitetet e tij elektorale. Dhe pjesa dërmuese atyre që ndiqen penalisht janë fakt për bllokim të qarkullimit të mjeteve dhe për pengim të subjekteve zgjedhore, cilët luftëtarët e mlejnë në mbrojtjes protestusve, thjesht për t'i hedhur hisyve, as i kishin menduar dhe pse një pjesë për tyre në fakt i kanë kryetar të asaj që quajnë parti. E bëra këtë sqarim për t'i garantuar se cilit për protestusve të Partisë Demokratike, por dhe të shoqërisë civile që gjithashtu kanë vuajtur pasojat e keqeverisjes Edi Ramës dhe janë përndjekur për shkak se kanë protestuar, janë përballur dhe nuk kanë pranuar t'i nënshtrohen regjimit policor të Edi Ramës, se sipas kësaj amnistie dhe amendamentit të propozuar nga opozita, nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike, çdo çështje e hapur apo çdo dënim i dhën amnistohet sipas neneve të këtij projekt ligji. Prandaj ne kemi vendosur ta votojmë pro amnistin si një akt mëshire
dhe një mesazh të qartë që çdo deputet do duhet jap nga kësaj shtresë në nevojë që përfiton nga amnistia. Është e vërtetë ajo që tha ministri i drejtësisë që nga kjo amnisti nuk përfitojnë ata që janë dënuar për krime të rënda, por kryesisht një kategori të dënuarit që në një sistem tjetër drejtësie ndoshta nuk do duhet ishin fare në burg, sepse kanë burg njerëz që janë të dënuar për kundravajtje penale. Ndërkohë që kanë liri, meqense u përmendën subjektet e spakut, dy janë gjyqtarët e dënuar deri më sot nga gjykata antikorrupsion. Të dy me vendim gjykate, sigurisht sipas propozimit spakut janë liri. Pra edhe pse janë dënuar me burgim